Vendimi Gjykatës së Apelit që lironte Gjin Nikën ishte kundërshtuar nga Prokuroria, e cila ka bërë rekurs në Gjykatën e Lartë. Ishte pikërisht ky institucion që ka sqaruar se në ngarkim të shtetasit Gjini Nika, Prokuroria ka dorëzuar një kërkesë për vleftësimin, arrestimin dhe caktim masë sigurie. Kolegji Penal i Gjykatës së Lartë sqaron se e ka vendosur në Dhomë Këshillimi pranimin e rekursit të prokurorisë dhe çështja ishte në pritje për gjykim të vendimit të dhënë nga Gjykata e Apelit. Arrestimi Gjin Nikës i ekzekutuar në urën e tapizës së bashku me mikun e tij Fabio Xhunga u bë më 21 janar të këtij viti, nën akuzën e vrasjes së mbetur në tentativë ndaj shtetasit Gentjan Kacaj në 8 prill 2013 në Tiranë, si dhe vrasjes së datës 17 janar të këtij viti në Tiranë të shtetasit Hasan Talja. Ndaj tij Gjykata e shkallës së parë të rrethit gjyqësor Tiranë kishte vendosur masën e sigurisë, arrest me burg, por vendimi për masën e sigurisë dhënë nga Gjykata e shkallës së parë të gjyqësorit u anullua nga Apeli, që nga masa e arrestit me burg e ndryshoi në detyrim paraqitje. Por për Gjykatën e Apelit, ky ndryshim i masës së sigurisë bëhet pasi nuk qëndron akuza ngritur ndaj Gjin Nikës, e kjo bëhet për faktin se nuk ka prova që e fajsojnë atë për këtë krim. Ngjarja për të cilën akuzohej Gjin Nika ka ndodhur në 8 prill 2013, ndërsa denoncimi është bërë në 20 janar 2014. Kjo për faktin se i dëmtuari Gentjan Kacaj ka pretenduar se i akuzuari kishte njohje dhe ndihmë nga policia e prokuroria, e për këtë arsye nuk mund të bënte kallëzim kundër tij dhe zgjodhi ta bënte këtë gjë vetëm ditën kur u arrestua Gjin Nika. Ky përfundim i arritur dhe nga organi akuzës dhe i planuar nga gjykata nuk është i drejtë dhe nuk mund të merret si provë që sjell dyshimin e arsyeshëm se i gjykuari mund të jetë autori veprës penale. I dëmtuari nuk del që të ketë patur ndonjë konflikt me të gjykuarin, edhe në deklarimet e tij. Ai nuk nxjerr ndonjë të dhënë që të ketë patur konflikte me të gjykuarin, thuat në vendimin e Gjykatës së Apelit, e cila gjithashtu pretendon se dëshmitë e Gentjan Kacajt janë kontradiktore dhe nuk krijon asnjë dyshim se Gjin Nika mund të ishte autori krimit.